Rap, urdhër shef. Mbledhin njerëzit shpejt. Nisun sheher. Du me pa se kush po hinë e kush po delin në kafen e zeks. Veshgoj e mirë. Ata djemë na kanë mashtru keq. Edhe pse zeka, kur kje këtu nuk e pranoj fajin, por e murë përsipër fajsin e aty në djemve. Na kanë mashtru. Du me pa ku është e vërteta. Ata janë dy shumë për çdo gjë, shef. Edhe nëse nuk është kërkush në kafën e tij. Du me kontrollu se po më cep qytetin çdo rrugic. Du me mi gjetë mi sjell këtu. A more vesh? Patjetër, shef. Kësaj radhe nuk guxon me dështu. Organizohu mirë. U kry, shef. Gjallë kemë të sjell. Maq. O, bac! Pak tu je orda. Ujt pas bablukut pas. Hajde poshtë. Hajde baba këtu po. Erdha. Hajde, zbrit. Hajde. Hajde, moci. Është moci, vogël është. Moci. Aj, pati. Qashtu. Qysh je bre bac? Mirë pas baba, mirë. Qysh jeti? Mirë shumë. Ç'herë dhe kaq bon? Ti nuk vjen kur kaq bon. Kohë, po ish ko një aksident në rrugë, ma ndej policia kishin bloku rrugën. Ku ashtu? Te kroj pjeshkës. Mos ishte ajo kthesa e madhe. Po, bashkë aty. Se aty gjithmonë bojnë aksidente, se nuk e njohin njerëzit. Bashkë aty. A pat vrama, a pat të nduma, a pat. Nuk e di se nuk më tregoj kërkush kur gjo. Jo, a. Qësha nana? Nana mirë, ajo po punon, unë e po studioj. Dardani që ka punë me punë. Dardani me punë? Ta në kohën e më punë, Dardani. A zemi e shpresa qësh janë? Nuk e di, nuk i kom pa shumë kohë. A pa dush me shku me po, a zemin e kam shok? E di bre, bac, po dhashtu nuk po më shkohet heq. Që nuk po shkohet. Se qa ki? Po Dardani ta në kohën në zonën me punë, nuk po më fton ma me shku në shpit vetë kur. Prit, mos ungut. Edhe, qyret mos janë zepër të madhe, Dardanit. Se ka punë. Unë e pe kuptoj, pa ai nuk po më kupton mu. Po qyre bre, puna është punë. Mos i këse djallin të qafë shtu. E di bre, ba, po dhe ai nuk do të me arru që ka thamën. Hajt, se nuk të harron ai. Unë e kom ardhë edhe me të pa dhe me të pyet diçka. Ani dhe foj? Po du me hap një biznes në Prishtinë. Se po kesh. Po ti si ke kry hala studimet e po do mund me biznise. Po prit pak se ka vakt për biznise, për punë, për krejt. Po në tu diplomu jam edhe me një herë si ta kry diplomen, po du mi pas sanet gati, edhe me hap një biznis personal. E qika jemi e mira. Po qartë duhet pas dhe baba, po m'vjen mirë, bre, shumë po m'vjen mirë që ke kaq vullnet për punë. Qartë duhet, zemra e. O e kom dit bre që më përkra ti e baca ma i mirin botë.
Edhe baba krenohet me ti. Shoqër që e krytëm këtë punë kaq shpejt se unë do na më kthy sot në Prishtinë prap. Ani, që pra shpet bima pak mishe kom lënë për mocë që ty e ke për një frigorifer e ki. Po. Ajt. Ajt, që na vukët ja. E të më fjetë të? Mos ftej. Gjemko! Berenja. Merë. Szef Ciabune? Mirë ke qika që e këna mora? Qërë ti. Qa ko të re? Lojësan, kur gjë të rejave që me full ka del shpirë të shef. Nuk po mdo këtë fort në regull të shka rrëth lokalit. Ha? Po silën do njerës. Do njerës të shenë burë. Do Kush? njerës, ta sti vla, do njerës që si kom pa këtu kur, do ftyra që kur as ditën as. Po natën po silën rrëth lokalit. Për cili kush janë ata? Kuri, Edhe merë vesh. kuri u shenë. Sakt. Kuri. Ose legjit kanë mos jellë thale. Po da mire ki, vëllaj. Mel, Urda, në kanë mashtru. qka? Kush? Ata dy pisat. Ata dy banditat e vogël. Që po dojnë me kanë dikushi. E kanë morë morin edhe e kanë përzi murimin. Qka? Mo? Na kanë mashtru ata dy pisa. Shpirti me kam janë tjerë. Qëmësy. Të ko bose zdi. Qëmësy. Fal, shef. Merri njerëzit e tonë. Po. Del natën, ditën, del gjemi në për qytet, në për lokal, në për kut janë me gjetë se shpirti kam janë tjerë. Qëmësy. Plaj datë, shef, se vëllaj veç njifshin pe i ka e ndalë se s'kan kush kojnë, se pa i gjithë se lo. Me lu me zekër. Mos u qarë, ruje vetën ti, ruj nervat, ruje shnetën tonë ti, lema mu ndorë këtë mund. Se i kryone se vëllaj. Qaj pas kam bo vetës. Kryt do në kërsit. Ruje vetën, ruje shnetën. Bira dhe një. Bre! Ku, qamë të kube? De pisat vogël. I kisha përbinja, i kisha humus klinjë kam jam dhja. Të bëftë mirë. Hec! Go, Urda, nuk kam pak më morë shumë kështu me fjallë. ta man puna. Për çka e mune këta? Kujdesu për lokalin, U kry, shef, u kry. unë po dalë. U kry? Po ta jap një besë zotit. Kur të vi këto, Mil! Kur të vi këto, Pa, nuk mi bjen ata dy këto. Mos unë prit, Mil. jetër. Pa, jo. Moru merë. U kry, shef, u kry flaj datë se... I gjej, ora. Unë regu. Pa, u kry e i leqë. Ku i gjej njeri, më rëndër.
Apo nga e ka pleqaj edhe dia? Edhe gjamat ja kom zi. Si. Veshim dhe po. Po, kena më knaqë. Lëm pi prom krejtë. Unë e mirë që kja, ha? Shumë letë halal. Po, a? E ja thej që më sta pëtzim ta quaj mallin qashto. Je po bona burri mirë, ne. Se t'na thirë prapo shkojna. Po qysh po shkojnë ato në ato pare? Thej që zej ka pe krym që to. Ani më cu, cilëm sy, jo që po të këgjyren sy. Po. Qërë më të kullerat e zekës? Qumë më në qumë. Linë tua? Po që, po e t'ju në këto ati. Hik, Zemir, hik! Robot, ani mirë? Ani lot? Mos i pat me një dy huta, një i shkurt, i kesh, një me do syt hapt, me do vët. Jo. Një i gat. Jo. Qysh je? Ma mirë, jam. Apo ndihesh ma mirë? Po. Sot lirohesh nga spitali, edhe një terapi ki me marë, në bazë dite ti përgatitjon dokumentat e fletëshimit. Duhesh me pas kujdes me pushu sa ma shumë. Punë shpis mës me bo. Dita, Mirë dita. rësirë. O si a je mirë? Që bone, a e mirë? Mirë është, shumë mirë. Sot lirohet, bazë dite vjani merë dokumentat, edhe që kjo është terapia që kjo ka me përdorë. Është shumë me kujdes, janë disa lloje, i ka si cilën vaktin e vetë. Mirë shumë. Mos u streso, mos u bë nervoz, sa ma e qitë. Mundona. Falë, doktoresha, mundet kjo pi marrë vetë ato terapia, apo ka nevoj me angazhu në motër medicinale për mjaron? Jo, mundet edhe vetë. Jo, mundet me marrë vetë. E qëta, sa herë dite ka sëllë që shumë, pas ka rrëmish? 4 herë dit ka 40 ml. Po, e pas e shëllon, Po, falë shumë. këto i ka 1 miligram çdo 5 ditë, edhe këto du të me marrë çdo 3 ditë, Okej, ka 20 ml. Kjo doza shkon çdo ditë tu rrit ka pak. okej. I ka shkruar ti shpjegon edhe imbaratore, veç i merr me kujdes edhe me pushu sa ma shumë dhe gjithçka është në rregull. Ditën e mirë, kalofshi mirë. Ditën e mirë, faleminderit. A mirë gruja me mirë po dukesh është ka edhe serja. Po, shqyqyr. Sot po më lëshojnë. Je mush gjak tash pa gjallë. Fëmija qysh janë? Mirë, janë mirë është. Djali qysh është? Gjalli mirë në shkollë është. A janë mërzit? Ka herë po përmenin, po shakin edhe po. T'ja po lotesh. Ja, ka pak po punojmë që është shumë po. Kur të mujmë. He, qysh është pa mund shve? Prej, pa ty, si pa ty mo. Shka më thonë. Po mirë qështu, pi dalim të qysh. Mos i pi kryin punët, shika ka pak që të pi një mojmë edhe na ka pak. Po, S'ka fa i kanë me të krejt punë të asaj. E re, shumë e re. s'ka kala, ti kur do të më mësua, kur shkon të burri sans din. Shumë heret. Herët, ja. I ranë kry. Se telefoni, falë. Kush është? Sefa. Alo, Sef, urna. Po, po di, në spital jem gruja o ka del, është më mirë. Oke, ani po vej.
O, bo, për 10 minuta aty. Ajtë për shëndetje, shimi, tu. Ku shke? Shku sefa, tu, më shku. Shka thua? Shko, lirisht, unë dhe mas dite nuk lëshona, e kom edhe një terapi me marë, dhe mas dite... Ani, po shkoj, unë veja pet, pi marrën këtë me veti, po shkoj një. Mund është mi marë, se edhe do i kom këtu me veti. E blej këtu tani në shpi, i marrë edhe këtu, unë që i kom këtu. U bakre, hajde. Shko, lirisht. Hajde, ditën e mirë, të falja, bëni shokut rrugë hajde. Ka qere, se që është... Po. Tom. Përshëndetje. Ja. Falë, se nështë e nuk pak, ajde, rritës. Mirë zotëri, besoj se keni ardhur në vendin e duhur. Vërtet, besoj edhe unë. Unë kam dëgjuar shumë fjalë të mira për kompaninë tuaj, prandaj edhe jam këtu që të bisedojmë. Pra, unë dua që ju të ma tregoni ofertën tuaj, si kompani dhe kushtet. Po zotëri, ne si kompani veprojmë me standarde evropiane. Te ne zotëri janë gjitha materialet e nevojshme për një objekt. Ne kemi zotëri arkitektin, kemi inxhinierin, dhe kemi ç'është më rëndësi fuqinë punëtore, kemi mirin, qëndrojmë. Shumë mirë, po pëlqen. Milita. A jeni mirë? Mirë. Si jeni? Mirë, faleminderit, mirë. Si po kaloni? Apolloni? Ju, a jeni mirë? Mirë, që kështu po punoj. Shka punoni ju kështu? Unë jam këtu si krye punëtor, dhe me thonë një më rriti me drejtorin, jam shok i ngushtë, me thonë, kështu ma shqip. Jo, a jeni përcjellë si këti zotë një sefës, apo punoni taksi, qëka? Jo, po, faktikisht, prej si ka ardhë sefa për Zvicrës, ka angazhu si shofer personal. Po? Qështu? Apo ka punë kështu me këtë punën e taksi, se ta shubo shtirë me jetu me taksi? Unë e dua mu këtë ofertë. Shumë mirë. Zotri, neve që ka në udot prej teje, neve në udot vetëm plani që dëshirëni të ndërtoni dhe kemi ma të letë. Unë nuk kam kurfar plani. Kam vetëm një tokë me madhësi 50 ari dhe aty dua të ndërtoj objektin për biznes. Kisha pas dëshirë që arkitekti juaj ma sjell një plan si pas kërkesave të mia dhe si pas plan biznesit tim. Po në rregull, atëherë na e besoni neve këtë punë. Thëm drejtë ne për cilësinë dhe kualitetin, ne kemi dëshmuar veten edhe në projektin të kaluar. Kështu që mendoj që jemi në rregull. Në rregull. Ju mund ta merrni arkitektin. Po shifet pak është pak si problem. Po i shka më thonë, kur fol sefës edhe dhe njerëzve vullnet mirë, pidilit dyshysh, sidomos kur kidi kanë smut në familje, është shumë vështirë mi dalë. Se e kidi kanë të afërt smut diçka kështu në familje, apo? Po, gruan e kam smut, është në spital, vilja ditë kur u smu, isha në punë edhe
qika jam e del në rrugë, një djali i ri, për takon një manë e shënë spital, po... Dhe ne dalim në vendin ku dua të ndërtoj objektin. Arkitekti dua ta bëj një plan ideor. Po. E pastaj si unë vendosja po më pëlqen apo jo. Dhe nëse merrem me vesh, ju do të më tregoni çmimin, mënyrën e pagesës dhe unë ju përgjigjem. Patjetër zotëri, ne do të arrijmë një marrëveshje në letër dhe ne do të përpiqem që dalim me kohë që të realizojmë projektin. Dhe mënyra e pagesës e na bëhet përmes xhirollogarisë. Si duket, u morëm vesh për të gjitha. Nesër pra takojmë në njëjtën kohë dhe shkojmë te vendi. Dhe na ashtu mendoj zotëri Sef që jemi në rregull. Zoti Dardan, m'bjen mirë që u takuam. Faleminderit shumë zotëri Sef, ishte kënaqësi. Presoj se do të mirëmi vesh për të gjitha. Patjetër. Kisha pas shef me pa. Faleminderit. Urno, drejtor? A shkoj Sefa? Po, shkoj. Ish klient i mirë, do të me pas kujdes me to. Shumë ishin klient mirë. Po, mos u ndëgjove me arkitektin? Jo. Që dy tresh s'më hap telefonin. Qyr provo kontakto, tregoj thuj për gjysë ore kthejna prap le të mbret zyre. Okej, drejtor, në rregull. Në rregull? Okej. Hajde kalu mirë. Okej, hajde. Drejtor. Po, do. E kom një befasi për ti. Çka ashtu se ti bën befasit mira, ç'a? Në herë tjetër ku Hajde. takom. Hajde, hajde. Me të mira, drejtor. Kolege? Më sonova. Ajo, ta më në ku. Që shjeti, që ka të rejtë? Hiq. Tira, se do është da më konsultu diçka në juve. Mirë, tregom ku është problemi. Jo, nuk ka nej problem, po... Për të zeka. Në kafe të zekës. Po? Gjithë shka e kom në vëzhgim. Mirë. Po, atyune u paraqita si i dehur. Zeka fort nuk i përfile fjallë të mija. Ty menu që jam i dehur. Mirë. Atyune kom shumë dyshime. Ju të tregom i dyshimet. Dina Emili. Po? Ai me flok gjata. Po, kroj djath i zekës. Ai non-stop aty po sillet me revole. Në momentin kur e pash, thash të thirrë njësinë speciale për me arrestu. Shumë mirë kjo që si ki thirë. Është herët me ndërhy me polici tash. Ama problemi është që para një 2 jave, erdhe një 2 djemë 3. Edhe ata i dërzun shumë pare zekës. Edhe këtu mendova thash me thirrë njësinë speciale, prandaj edhe thira mu konsultu. Jo, kolegë, shumë mirë kjo bo. Kuptoje një herë e mirë. Është herët me ndërhy me policia dhe me arrestime. Në qoftë se ndërhym tash me arrestime, atëherë na hup vrasësi. Na kryesorën e kemi me kap vrasësin. Qoftë se hym të zeka me polici, vrasësi ik. Në rregull, kolegu, ne detyren tem ka me përfundu. Qëko, sa thirët i pas na pas pe Dardanit. Kush o Dardani? Dardani, biznesmeni. Djali Azemit. E qelja? Po. Po? Te ajo me infiltru si arkitekt. Aha. Edhe ato jem të e vëzhgu. Mirë shumë veç ki kujdes më su zbulo. Sepse
Tash një herë me rëndësi është Zeka. Zekën duhet me kap në vepër. E mandej Dardani. Dhe tash nëse s'ki diçka tjetër, shko, të lajmëroj prapë për takimin e radhës. Jo, s'kom kur gjo. Okej. Hajde. Shihem. Mirë. Mirë. Shihem. Audio Jungle. Hajde që ka bobi që... Nanon? Të prua nonën. A të kalu? Po. Shka më në shpist. Të mësu je? Po, të mësu kashë. Shkalu të rrugës? Mirë, mirë. A u legat? Në të ndrej. Po pështetësh. Pështetë. Anosh? Po? Që kjo më ndë? Djali ku është? Hala nuk u ardhë. Ti atë ka kalu? Që shkalu ka më? E jo mirë e nërë. Shë se cepa. Ta shko marë. Ka ardhë mama? Shkalu e? Mirë shumë. Shka vone? Shumë të mama. Në shkët e bërë. A u gëzove se e pruna mamin? So mirë. Ta është jem krejt komplet familja, nona është më mirë. Në kracë. E dashur motër, në këtë ditë të ftohtë vjeshte, këtu jashtë pranë një rrugice veshtroj qiellin e zymt. Për një moment më erdhe ti në mendje dhe familja. Malli shpejt ka ploj shpirtin tim. Zemra ime filloi të çaj. Sikur ky shi që po bie ngadalë prej qiellit të zymt. Motër e dashur, më ka marrë malli me të pa shumë. Ka kalu një kohë që nuk jemi takuar. Faji është i imi, e pranoj. Unë jam shumë i angazhuar me punë dhe kam shumë telashe dhe probleme. Më duket nga njëherë se askush nuk ka probleme sikur unë. Më ka marrë malli edhe për familjen, edhe ata nuk i kam parë që një kohë. Jam duke kaluar një rrugë shumë të vështirë, po mundohem të gjej dalje dhe të kthehem te familja ime. Motër, unë dhe ti kemi biseduar shumë herë në telefon, por sot po të shkruaj, sepse nuk mundem t'i them disa gjëra përmes telefonit, sepse nuk kam forcë. E vërteta duhet të dalë në shesh, sepse nëse nuk del, unë vuaj shumë. Nuk mundem ta mbaj në thellësinë time. Unë motër kam qenë në Kosovë, dhe kur kam biseduar me ty në telefon, të kam ashtruar, duke të thënë se jam në Belgjik. Unë kam qenë me punë shumë të rëndësishme në Kosovë, por nuk kam mundur të tregoj ty. Nuk jam takuar me ty, sepse kam qenë në përcjellje dhe nuk kam dashur që dikush të kuptoj se të kam motër ty. Nuk i kam besuar askujt dhe kam pas frikë se nëse më shet dikush duke folur me ty, ti do të kishe pas shumë probleme në jetë.
Unë kam mall të takoj dhe të përshafoj ty motër. Unë kam mall për familjen time, të jem afër tyre, por nuk mundem. Unë jam fajtor. E kam zgjedh këtë rrugë plot rreziqe. E kam zgjedhur këtë rrugë të errët, të punoj me gjëra të ndaluara dhe të rrezikshme. Unë motër jam tani në Kosovë. Sot po vuaj në këtë shi. Nuk po mundem të vi e të takoj. Kam frikë se dikush po më përcjell. Nuk dua të shtoj probleme ty, më vjen keq motër. Unë të dua shumë. Me falë që të kam gënjy sa herë kam folë me ty në telefon. Unë kam humbur. Unë e kam zgjedhur këtë rrugë të errët e pakthim. Motër, uroj të jesh e lumtur gjithmonë. Me falë për gjitha. Të don shumë vllai juaj, Burimi. Qa bune? Hiq. O, lute? Ka më dorën, zëve. Yes. Që she? Hiq, që shkolla vëte? Mirë. Ka për shkojna? Ka dush. Ku për kishe? Në klab. Pa jo, be shpirë që tu taj në klab. Po ma ti s'kena dalë, prej ditlin dhe sëmë, Po s'kena në dalë pedi në shpirë, pa, klab. më shë që shumë lodh. Po dhe një më lodh, ka shte babin bjeshk sot. Që ishe shqipishe? Ish dalë me gjurë. Ku për shkojna dikun tjetër? Në kinema. Jo, be shpirë, që mas për kinema, dy qysh më pengan bre zhuna, po këm qaj me shku dikun qet. Dikun qet. Ku për kishe? A po shkojmë të une? Pa, në shpirt. Shumë mirë, hajde. Hajde shkën atë. Edhe nesër e dile vikend, pushojmë. Vash kisha pushu, alla. Këshyrim në i film, Hajde dhe u kërë. qo është marra në i sen me hongër. Qa bo në disat? O, do dhe. Sem, valla, kur gjohë që të usë. Shumë bukur e ka do përshë. Faleminderit. Si gjithë. Ja, së diçka pak ma veçant një ka do përshë. Në shto që keshim bjeshk ajri pastër. A ishë fëtot atje? Po? Po. Po jo shumë, të edhin që në snarë. Super, super, heqë më së një. Edhe një me edhin që ka pash? Hej, ku i ki qonë të? Në kërë kom do. Apo, hajde, ku i ki kërët? Që? Hajde. Mirë, mama? Unë jam i kompani që rregullojmë rrjetin e internetit. Am keni thirrje? Po, unë jam këmë thirë. Presni veç pak sa po të lejmë raj shekin. Mirë. Shef, erdi kompania me rregulloj internetin, na ju pengon me punu? Vazhdoni. Rregull. Mujmiri? Faleminderit. Zek, faleminderit që gjete kohë për mu. Shpëtet zim punë. Mirë, mirë. Mirë, Rama. Më falni. Zek, e kom një kërkes për ty. Kom një farë biznisi shumë të mirë, me rrug një farë cifre të mirë dhe po më duon një 60.000. 2 muja fat, 75 t'i kthej. A ke fol me Dinin? Po, zi, kom fol me Dinin, më ka thonë që nuk ka problem. A je sigurt? 1.000.000% Zek, më nësh me thira dhe në telefon me vetë. I bishit i ka dek njeri kryesor që ja qënë mallin Shqipni. Po, kena një edhe na, shumë keq për biznes, a? Nëse ju e merrni përsipër me që mallin atje, unë t'i jap nesër në lokal 60.000 euro.
edhe ta jap edhe 1 muj ma shumë afat, mi këthen veç 60.000, pa kamat. Po ndër spiti e zik, po qysh dojna mu të allit për këtë punën e Shqipnis? Foli përqindjen. Po të jetin zik, 50-50, të jetin që shpunot. Jo, shumë është. Shumë është. Na, bre zik, qa kështë propozu ti? 60 me 40. 2 njerëz të juve edhe 2 njerëz të mi. Në territor tem, përgjigjna unë për njerëz të mi. U kryzik, s'ka problem. Kryme e ki këtë punë. Goknej. A je i sigur që i këthe parët? Kur deri sot se kom trathu i bishin, zik? Të zeka është fjallë a fjallë. Ty të bjen keq, jo mu. Ma e fjallë. Besën e ki, zik.